Në këtë kohë pandemie, ku po bën përpjekje për normalizimin e jetës së gjithë mbarshme, edhe sporti po i bën hapat konkret në këtë drejtim. Federata, klube dhe sportistë të gatshëm për ta përballuar këtë situatë të vështirë me shpresë për ditë më të mira. Bordi i Federatës së Handbollit të Kosovës, pasi ka vlerësuar gjendjen aktuale, ka marrë vendime të rëndësishme për rjedhën e mëtutjeshme. Presidenti i Federatës së Handbollit të Kosovës, Eugen Saracini, bëri rezume të shkurtër të aktiviteteve të handbollit, ku zhvillimet sportive në vend ishin vënë në pikpyetje për shkak të përhapjes së virusit COVID-19. Unë mund të them që duhet edhe të krenohemi për arsye se jemi federata e parë e cila ka rifillu aktivitetet, garat, po duke u mbështetur në gjitha normat të cilat kanë dalë edhe prej IKSHKP-s, po edhe prej Federatës Evropiane të Handbollit. Bordi FHK-s vendosi që edicioni i ri i garave 2020-2021 të filloj me 10 tetor, shorti për kampionatin e ri do të tërhiqet me 25 shtator. Po ashtu është vendosur që Superliga Kosovës në konkurencën e femrave në kampionatin e arshëm t'i ketë 12 skuadra. Në elit do të garoja dhe Drita Gjilani dhe Keku i Obiliqit. Bazuar në punën e mirë dhe të drejtë që është bërë, bordi ka rizgjedhur komisarin e garave i Stref Sadriun, kurse Faredin Hashanin komisar për vlerësimin e gjykimit të ndeshjeve. Në drejtim të avancimit të handbollit është formuar komisioni për caktimin e grupit punuës që do të përgatitë strategjinë e handbollit për periudhën 10 vjeçare. Nga edicioni i ri do të fillohet me digitalizimin e webfaqes së re të federatës, si dhe është aprovuar manueli task forces për COVID-19, sipas udhëzimeve të Federatës Ndërkombëtare të Handbollit, Federatës Evropiane të Handbollit dhe Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike. Tash ju mbetet klubeve dhe sportistëve konform protokollit shëndetësor të përgatiten sa më mirë për fillimin e garave të reja, të cilët priten me këshërim nga dëshamirët e handbollit kosovar.